Këngëtari Robert Berisha pak ditë më parë humbi para kohë nënën e tij. Një lajm i trisht që sikurse u shpreh vet Roberti, nuk mund ta përshkruante me fjalë dhimbjen që ndjente. Por së fundmi këngëtari ka ndarë një status shumë prekës, ku shkruhet se nënat nuk shkojnë në parajs kur vdesin, por shpirti i tyre qëndron ende për të parë fëmijët. Nënat nuk shkojnë në parajs kur vdesin. Ato marrin një leje speciale nga Zoti për të qëndruar pak më gjatë rrotull dhe për të parë fëmijët e tyre, pa pasur rëndësi se çfarë ka ndodhur mes tyre në jetën e tyre të shkurtër, të vdekshme. Thuhet në shprehjen e postuar nga Roberti.